Pra, e përmendëm më herët që është, ju e dini tashmë sigurisht se jeni bërë gati edhe me dhurata, me gjëra për 8 marsin, është dita ndërkombëtare e gruas, edhe gjithmonë, jo vetëm në vendin tonë, por gjithmonë në shumë vende të botës ngrihet një farë debati nëse duhet të festohet ose të protestohet për një datë të tillë, e të protestohet për shumë shumë arsye, sigurisht në secilin vend ka edhe specifika, po në rastin tonë, në rastin e Kosovës, protestohet për padrejtësitë edhe për dhunën që shkaktohet ndaj grave. Është një organizat qika quhet, apo jo, që tashmë ka organizuar diçka të tillë dhe planifikon sot ta mbajë një protestë në orën 12, edhe sigurisht bën thirrje për pjesëmarrje në këtë marsh protestues për të drejtat e grave. Edi, ne kemi në linjë të drejtë për drejtë, i cili do të na tregojë më tepër për sa e përket kësaj ngjarje. Edi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Edi. Mirëmëngjesi për juve në studio, mirëmëngjesi për gjithë shikuesit tanë. Jurojmë të të marsin në qitha zonjave ku dhe që janë. Është në vërtet sot në orën 12 do të organizata jo vetëm qikat, por në kuadër të kësaj organizate, që janë shumë organizata tjera në ombrellën e organizatës qikat, do të ketë një protest. Marshojmë, sfestojmë, kjo është protesta që do të bëhet këtu tek qeveria, që do të hecet këtu tek sheshi Skënderbeu. Qendra për reformim, kritik dhe aksion qikat ka përthirë që me 8 mars të marshohet për të drejtat e grave, duke përkrahur kështu marshin organizuar nga kolektivin Marshojmë, Sfestojmë, në protestën, si që thamë, që do të organizohet në orën 12. Qika ka theksuar se për ndër të ditës ndërkombëtare të gruas, do të marshohet për drejtat e grave, ku do të bëhet thirrje për përgjegjësi nga institucionet e vendit, pasi si pas tyre kanë treguar neglizhencë në trajtimin e rasteve të dhunës ndaj grave. Papunësinë e varfërinë që prekin më së shumti gra do t'i kundërshtojmë duke marshuar në rrugët e qytetit e duke u solidarizuar me mesazhe feministe nga dritaret që do t'jenë nga balkonet tona e që do të publikohen me mbishkrimin qikat. Gjithashtu, kjo qendër ka theksuar se shtypja dhe diskriminimi do të luftohen vetëm të bashkuar dhe të organizuar. Qendra për informim, kritik dhe aksion, qikat është themeluar në gusht të vitit 2020 dhe ka për qëllim mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të barabarta të gjitha vajzave dhe grave në vendin tonë. Në çdo 8 mars në Kosovë organizohet marsh protestues për të drejtat e grave, kështu që edhe sot nga ora 12 nga ky vend do të organizohet një protest e tillë. Agrën, Delfina. Edi, faleminderit shumë. Ai ke ftohtë sepse po hetohet që është edhe ngjësia është ftohtë sepse edhe më herët kur erdhëm ne ishte ftohtë. Ka edhe hera, po e vrin te flamojt mrapa atje. E vërtet, nuk ju dëgjova shumë mirë, fatkeqësisht, por nuk e di edhe njerë që fëse mund ma përsëritni, pasi si ju dëgjova mirë. Për motin, Edi. Apo nërë, po zbërë. Apo nërë. Ma shkurt. A, po e keni fjallin për të ftoftin. është me dërtet sot, qenë ka kërër dhe me kameramanin Besardin, thamë duhet kjo të jetë ftofti i fundit për këtë vetë, kështu që është një shpreje për zonjat që janë më të vjetra, kështu. Që e kanë kohën kështu që shkunden, kështu thurët. Kështu që përsej që dhe tjetë dërë ditët e fundit, se tashmë marsi vetëm kështu e kati të para, pas taj përsej që dhe të regulot edhe moti. Po hymë pramberë, këta e ka dole. Edi, për këtët fundit, mos jeshtë shumë i sigurët. Si më thonë që është i ftohtë i fundit, edhe me këtët të po e krymë dibrin. Së përra në dëgjani. Edi, falimderit për të lidhjet të drejt për drejt.